që me të vërtetë Shqipëria duhet jetë krenare që e ka. Ky është grupi muzikor ose banda muzikore dhe Dor Albania. Është një grup muzikor i përbërë nga 22 të ri me probleme shëndetit mendor, të cilët luajnë muzikë për përfshirje sociale. Ky nuk është koncerti jonë i parë, kena krenari themi që kena dhënë koncerte në skena shumë të rëndësishme, si ajo norvegjeze, por edhe jashtë kufive detroje shqiptare, Malizi, Kosovë, na shumë të njoftun. Gjithashtu edhe në Shqipëri gjithandaj. Sot kena kënaqësinë që t'jena këtu dhe shpresojmë të bëjmë një performancë të mirë tek të gjithë ju. Dhe pse jo të nxisim gjithmonë më shumë vëmendje për këta të ri dhe të vazhdojmë bashkëpunim me Festivalin e Drejtave të Njerëzit. Shumë faleminderit dhe ju uroj mbrëmje të këndshme, dëgjim të këndshëm të gjithë të rive. Do të kena pjesë muzikore shumë të bukura shqiptare dhe të huaja. Good evening to all. I will translate the words of the lady. The group is with 22 participants. First of all, they are happy to be here and to be a part of a Festival of Human Rights here in Albania. And the different thing of this group is that the 22 persons are with problems with mental health, but also they have the courage to make something different in this festival and to give their contribution. The lady is very happy to be here, member of festival, together with the group. Okej, kam kënaqësinë që të prezantoj maestro Bev Vjardhen, i cili punon prej më shumë se 20 vitesh me të rinjtë e grupit. The maestro Ben I just to correct one word, because time to time the words can virus all kind of societies, wherever. So we cannot use mental. If it's for mental health, myself, I am all the time permanent in the mental health. So that is, but we use like human rights people that we are working, and also Tedolin knows quite well that we are with other abilities that are missing. For example, my wife is a pianist, but when I go to play piano, she said to me, "You are ignorant, not to what do you do there?" So because such kind of abilities, being musician here, I am really, really very impressed. Thank you. Okej, dhe që të fillojmë pa humbur kohë, pjesa e parë muzikore kena kënaqësinë që të jetë himni jon kombëtar, kështu që ju ftoj të ngriheni gjithë në këmbë dhe ta respektojmë. So the first part is our hymn, national hymn, from Mr. Ben.
prezentëm? Mirë. Atër po banë tjerë dhe po banë himnin Europian. Gati. Himnin Europian. Okej, tani do kalojmë tek repertori muzikor internacional. Kena disa muzikë nga Beatles, kena muzikë nga shteti fqinj Italia, kështu që dëgjojmë të këndshëm të këtyre këngëve që edhe i njihni besoj. So now we will have other repertoires, international repertoires from Beatles and other famous groups.
Nicin e kur dhe me kry? Nicin. Se me po për nicin? Venim të poshme në Tani do zhvendosa në repertorin e vendit ton, këngën e parë që kena zgjallë të ndajmë është normalisht himni i Shkodrës, Lule Bora. Profesori po përgatitet ndërkohë, ju ftojmë që dhe ta kënojmë së bashku, se edhe tri do ta kënojnë dhe do ta luajnë njëkohësisht. Now we come back in the hymn, Albanian hymn. It's a beautiful song from Shkodra, a city of north of Albania, and who is very preferred from the people. The name is Come On, White Flower in English language. Unë malen kodër, du I prek lullet. Veç një kopsht ma t'bukër I Shkodër, ty të gjeta lule. Edhe herë, du ishe dit unë malen kodër, du I prek lullet, gjithë me dorë. Veç një kopsht ma t'bukër I Shkodër, ty të gjeta lule borë. Je vogël, por je plot, ty t'kërkoj unë tash sa mod unë ty t'kërkoj, zim me ty jetën e ta qoj. Eja, lule bor, se me ty do t'urkunoj. Eja, lule bor, se me ty do t'urkunoj. Bashëmat bukërën stil për anë vere, bashëmat bukërin mos I afale shkujti njat herë, se për mu vetëm e ke eljerë. Bashëmat bukërën stil për anë vere, bashëmat bukërin dran o pjë. Bravo! Je vogël, por je plot, ty t'kërkoj, unë tash sa mod, unë ty t'kërkoj, zim me ty jetën e ta qoj. Eja, lule bor, se me ty do t'u. Fumi! Eja, lule bor, se me ty do t'urkunoj.
Këto përveç se I bin instrumentit, I kena të mësum pra të 20 vjetë që janë me mu, por I kena ba edhe për me kënu mu. Kjo lule bora është himn për Shkodran. Prep do të nëjmë edhe me banden, do të nëjmë edhe 2 këngë Shkodrane. E jeni dakord kështu po jo? The sir said that not the members of the group not only play in the instrumental, but also they are singer. Qatë toni ju? Popullore në shumë. Popullore. Tonin, po. Gati. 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 Bizan. Mi pasoj, do remi. Gati. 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 Gati.
Okej, dhe i fundit është valsi Shostakovich, kështu që ju lutem na mani pak ritmin me duart rokitje dhe e mbyll. At the last is the vals Shostakovich, and it will be closed. Wait. Do. Te. Katër, do. Edhe herë. Ka problem. Shht. Një, dy, i më shpejt. Tre, katër. A doni mi thon vetëm emrin. Vetëm për të mos u bezdi se profesor Çashku na tha që ta mbyllim shpejt, po ne kena shumë kënaqësi që ti prezantojmë vetëm emrat të rive. Sa për kënaqësi? You want just to present the names of the members of the group. Unë quhem Dede Mostia. Quhem Fendini. Efmia Gjergji. Më që është lako? Vivana. Mirësot Ablinove. Ardit Bancak. Jo Majo. Faleminderit. Falni, ju kërkoj ndjes shumë ndjem shumë keq. Me të vërtet nuk e kam lirë veten më keq sot. Që t'ju them juve që erdhët me mundim nga Shkodra. Ka problem, vajte gjë. Ju lutem më falni. Faleminderit për ju shpërthesën e për tana. Shumë ndjes. Ma e këtë nepja marketit këtë?
Okay, please, Ted Orlin, can you come? Maybe. Yes. No, no, she's talking from there. Okay. Atëherë është radha jon për të thënë dy fjalë, po së pari doja e ndjeva veten keq, të them vërtetën, sa I gëzuar isha që po vini nga Shkodra dhe pastaj për t'i thënë që neve duhet ta ndërpresim dhe ta ngjeshim pra kohën. Por gjithsesi, duke menduar që unë duhet flas shkurt, doja t'i jepja fjalën presidentit të festivalit, Theodor Orlin, me të cilin do me thënë jemi me një udhtim shumë të gjatë, gati që nga viti 90, prej 34 vjetësh, do me thënë që nisëm me të burgosurit politik në Shqipëri, dhe vazhdojmë sot me festivalin ndërkombëtar drejtave të njerëzit. So I have to go shortly because I felt very bad myself on the relation that I have to interfere for musicians. Even that, saying the truth, I was so happy that I find them and I brought them from Shkodra here. So with Ted, our president, I would say that we have 34 years journey together. We started with the former political prisoners, and now that we are together to the Festival of Human Rights in Albania. So I stop there. Maybe Ted would say a few words, and then we'll continue. Thank you very much. Once again, it is an honor to be here. I want to welcome Mr. Mayor, the ambassadors, our supporters from the European Union and from the other delegations. Without you, this festival would not happen. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jam përsëri edhe një herë këtu në këtë festival të filmit të drejtave të njerëzit. Jam I lumtur dhe I nderuar që jam pranë kryebashkiakut dhe pjesëtarëve të tjerë të delegacioneve të Bashkimit Evropian që operojnë në Shqipëri. This is the 19th edition of the festival. 20 years ago, Kutim and I, in an Albanian tradition, had coffee together. Ky është viti I 19 I edicionit të festivalit të drejtave të njerëzit dhe ne me Kujtim Çashku jemi prej 20 vitesh dhe 20 vite më parë ne pinim kafe së bashku. We were separated for a few years. I had been working in Pristina. I had followed KFOR at the end of the war and spent a year there. And we rejoined each other in Tirana 20 years ago. Pavarësisht se u shkëputëm për një farë kohë pasi unë pata disa punë në Kosovë, sërish ne u ribashkuam përsëri për këtë festival. Over coffee, I said to Kutim, you know, we've been together for a long time. He had showed me the beginnings of Marubi,
and what he intended to do and what he was going to do. And I was amazed at the progress he had shown. Në këtë kafe unë njoha pak a shumë qëllimet e kujtimit se çfarë ai kishte ndërmend të bënte me akademinë, duke më treguar detajet dhe rëndësinë që kishte ajo për të. I said we had an obligation that we could not give up on human rights, that this country, all of Europe, all of the world, we needed to remind people over and over again the need for human dignity and the respect for the individual. E ndjeva si një detyrim duke I thënë atij që ne nuk duhet të dorëzohemi dhe normalisht duhet ta kërkojmë dhe të luftojmë për të drejtat e njerëzve në Europë dhe për shkaqe të ndryshme që kanë ndodhur më parë. We decided then to establish the Human Rights Film Festival here in Albania. Sorry. We decided then to establish the Human Rights Film Festival here in Albania. Dhe ne vendosëm pastaj që duhet të vendosim këtu organizimin e festivalit të drejtave të njerëzit. Never could we imagine that 19 years later we would be back and doing the Human Rights Film Festival here in the garden of Marubi. Askush nuk mund ta imagjinonte që pas 19 vitesh, për 19 vite ne do të arrinim të organizonim këtë festival. So I must say to you, it is a great personal pleasure to see all of you here so that we can celebrate human rights together. Por mua është një nder që t'ju kem të pranishëm këtu dhe sidomos të festojmë këtë festival që ka shumë rëndësi për njerëzit dhe për vlerat njerëzore. One last thought. When each year we devise a theme for the Human Rights Festival, Një vit ishte a theme for the Human Rights Festival. Ky është viti më Do we need a translation of that? No, it's okay. Okay. This year we decided to make it a very interesting one. Act green for now and the future. Këtë vit ne vendosëm ta bëjmë të veçantë dhe të pak të ndryshëm nga vitet e tjera këtë festival të drejtave të njerëzit. By green we mean more than ecological issues. We mean acting positively for the sake of humankind. Më shumë duke u mbështetur edhe tek pikpamja ekologjike për njerëzimin, që ka shumë rëndësi. And we want you and us to act now, not for only ourselves, but for our future. Dhe ne duhet të reagojmë tani, gjithashtu dhe për të ardhmen tonë. We plant trees so that there will be shade for the future generations to come. Duhet të luftojmë tani në mënyrë që brezi I ardhshëm të luftojë dhe të ketë siguri. So we today must be committing ourselves to the notion that we must act positively, not for ourselves, not just for our neighbors, but for those who are yet to come. Pra ne sot duhet të karakterizohemi nga pozitiviteti, jo vetëm për të tanishmen, por gjithashtu të mendojmë dhe për të ardhmen. So I thank you for your support. I welcome you here. We will see the movies together and we will have discussions on how we can act green for now and the future. Thank you very much. Nga lumtur që jeni këtu në mes nesh dhe kam kënaqësinë të jem me ju dhe të diskutojmë më vonë për filmat dhe të japim mendimet tona. Okay, unë isha emocional, por nga njerë dhe përkthyesja bëhet më emocionale dhe humbasin nga njerë disa gjëra. I was emotional for what I said, but also the translator that we have is very emotional person time to time and is losing something that had to be saying clear on the top. But let's now try to invite the men that really from the very first day when ambassador of European delegation arrived in Albania and we met each other and he said, I am
so much sensitive for human rights. So to me, it was for the first time that I had to meet an ambassador of European delegation that had to say to me that I have sensitive and I had to be, engaged, because also my career, my life, it was related with human rights. So please, Ambassador Silvio Gonzato, please, you can come. Thank you very much. Dear everybody, it's really a pleasure to be here at the 19th International Human Rights Film Festival and be one of its staunch supporters. Mirëmbrëma të gjithëve, është vërtet kënaqësi që jemi këtu në këtë festival ndërkombëtar të drejtave të njerëzit dhe jo vetëm kaq, por që ne jemi mbështetësi më i fortë i këtij festivali në edicionin e vet të 19. I'm going to say something that I've been saying repeatedly in the past few months. Films and art more broadly offer far more than just entertainment. Dëshiroj të them diçka që në fakt e kam thënë shpesh të kohët e fundit. Dhe kjo është që kinemaja, por në fakt edhe arti në përgjithësi, ofron shumë më shumë se sa thjesht argëtim. They challenge us to reflect, to question, and to engage in the critical issues of our time, and I believe that tonight's film is no exception. Dhe në fakt janë filmat ata që na sfidojnë, na bëjnë që ne të mendohemi, të reflektojmë, të kemi pikpyetje, të angazhohemi në çështjet më kritike të kohrave në të cilat jetojmë, dhe në fakt edhe filmi sonte do të bëjë pikërisht këtë gjë. And even if we don't agree, even if we find it provocative, I think it's good because it is a tool to educate ourselves and to become more aware of certain issues and viewpoints. Edhe në fakt në rast se nuk na pëlqen filmi, nuk jemi dakord me të, gjithsesi, do të thotë që mendojmë kemi një këndvështrim tjetër, mendojmë diçka ndryshe, dhe ai film është një mjet i ri edukimi, të themi, dhe rritjes së ndërgjegjësimit tonë për një çështje tjetër. And there couldn't be a more appropriate venue. The Marubi Academy is a laboratory for exchanges and learning and an incredible source of inspiration which can help shape the next generation of Albanians. Dhe a mund kishte vend më të mirë për të bërë pikërisht këtë gjë se sa ky vend ku ne jemi, Akademia Marubi, që është në fakt një laborator për shkëmbim idesh, për të mësuar më shumë, por edhe një burim i mrekullueshëm frymëzimi, i cili do të ndihmojë që të formsojë brezin e ardhshëm. But films and art also help us cultivate empathy and understanding across borders which can be political, religious, ethnic, cultural, and opening our minds to the lens of diversity, fostering peaceful coexistence and a deeper connection to the world around us. Dhe në fakt janë filmat ata që bëjnë të mundur që ne të kultivohemi më tej, por edhe me empatin, me dhimbësurinë që duhet na karakterizojë, por edhe me mirëkuptimin nëpërmjet kufive. Këto kufi mund të jenë edhe kufi mendor, mund të jenë politik, mund të jenë kulturor, etnik, fetar, gjithsesi filmat bëjnë që ne të hapim mendjen, duke i parë gjërat nga një këndvështrim tjetër, i larmisë kulturore, i diversitetit, por gjithashtu edhe për një bashkëekzistencë të paqshme dhe për një lidhje më të fortë me botën rreth nesh. And in an increasingly polarized world, art and culture provide a unique opportunity to develop a common humanity and take collective action for the common good. Në një botë gjithnjë e më shumë të polarizuar, kinemaja ofron një mundësi vërtet unike për të zhvilluar humanitetin tonë të përbashkët dhe për të marrë veprime kolektive për të mirën tonë të përbashkët. So it's no wonder that the European Union is a partner to this festival. Prandaj nuk është fare habi dhe as rastësi që Bashkimi Evropian vazhdon të jetë partner i fortë i këtij festivali. As Albania moves closer to joining the European Union, the principles of human rights, democracy and the rule of law, which are the founding principles of the European Union, become even more central to our partnership. Dhe ndërkohë që Shqipëria ecën gjithnjë e më pranë në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian, janë parimet e të drejtave të njeriut, të demokracisë, të sundimit të ligjit, në fakt edhe parimet të cilat kanë themeluar Bashkimin Evropian, që bëhen gjithnjë e më shumë qendrore për këtë partneritet që ne kemi. These principles have to be at the core of Albania's ongoing reforms and should contribute to building a society in which there's no place for discrimination,
in which there is justice for all, and in which our actions are based on the principle of solidarity. Dhe janë pikërisht këto parime të cilat duhet të jenë në zemër të reformave që po vijojnë në Shqipëri dhe duhet gjithashtu që të kontribuojnë edhe në ndërtimin e një shoqërie në të cilën të mos ketë vend për diskriminim, në të cilën të ketë drejtësi për të gjithë dhe në të cilën të gjitha veprimet tona bazohen tek parimi i solidaritetit. And this year's theme, Act Green for Now and for the Future, is a powerful reminder of our shared responsibility to protect our planet. Dhe në fakt tematika e sivjetshme të veprojmë në mënyrë të gjelbër sot, por edhe për të ardhmen, është një kujtesë shumë e fuqishme për këtë përgjegjësi të cilën ne ndajmë me njëri tjetrin për të mbrojtur planetin ton. With this theme, with the choice of this theme, the festival wants to raise awareness about the right to a healthy environment. Që do të thotë që me anën e kësaj teme, vetë festivali dëshiron që të rrisë ndërgjegjësimin për të drejtën për të jetuar në një mjedis të shëndetshëm. And again, it's only too natural that the European Union should support this year's edition, because addressing the triple planetary crisis, which threatens the climate, environment, and biodiversity, is at the heart of our policies, both in the European Union and outside. Edhe njëherë më lejoni të them që nuk është rastësi pra që ne, Bashkimi Evropian, mbështesim edicionin e sivjetshëm të festivalit, sepse duke trajtuar këto krizat të trefishta, do të thosha të planetit, që është kërcënimi i klimës, i mjedisit, i biodiversitetit, këto janë në zemër të politikave të BE-s si brenda saj, ashtu dhe jashtë saj. And the reason for this is very simple. There is no planet B. We only have one planet. Dhe arsyeja për këtë është shumë e thjeshtë. Nuk ka planet tjetër, vetëm këtë planet kemi. And our collaboration with Albania, with initiatives like EU for Nature and EU for Neighbors, highlights the importance of combining economic development with long-term sustainability, safeguarding this country's rich biodiversity, also for the benefit of future generations. Dhe bashkëpunimi ynë me Shqipërinë me iniciativa të tilla si BE-ja për natyrën apo BE-ja për lumenjt, thekson edhe një herë rëndësinë që ka gërshetimi i zhvillimit ekonomik të vendit me qëndrueshmërinë afatgjatë, por edhe me ruajtjen e biolarmisë ose siç e njohim tashmë biodiversitetit për të mirën tonë të përbashkët, por edhe për të ardhmen e planetit. So I'm proud that we as EU, together with our member states, are supporting this festival both financially and in spirit. And I'm also proud that we're helping the festival extending its activities throughout the year with debates, discussions, and other means in order to reach other audiences outside Tirana and spark agency at the time when we need this collective agency to change the course and save our planet. Dhe për këtë arsye jam vërtet krenar që ne, Bashkimi Evropian, por edhe shtetet tona anëtare, janë mbështetësit kryesor të këtij festivali, jo vetëm nga aspekti financiar, por edhe në frymën që ai përçon. Jam gjithashtu krenar që ne po ndihmojmë festivalin që të ketë aktivitete gjatë të gjithë vitit, do të ketë debate, diskutime, por edhe aktivitete të tjera në mënyrë që ne të arrijmë tek audienca sa më shumë që të jetë e mundur, jo vetëm në Tiranë, por edhe jashtë saj, në mënyrë që njerëzit të mendojnë se çfarë mund të bëjnë për mjedisin, për ambientin, për planetin, në mënyrë pra që ne të ndryshojmë atë që po bëjmë tani për të shpëtuar planetin tonë. And so I really hope that this festival will inspire reflection, dialogue, and most importantly, action in all of us. Dhe shpresoj shumë që tek të gjithë ne ky festival të frymëzojë pikërisht reflektimin, dialogun e mbi të gjitha edhe veprimin siç duhet. Faleminderit. So there are two things to address to you. When I say Erion, that means I remember you that defending this territory and this school and the festival by bringing to the people that have been under the threat some pizza and saying resist because we need. And now, as you see, 19 years, the trees, they are not like has been in that time that we had to resist altogether, and now like a mayor. It's a duty that you have. I appreciate this aesthetical way that you are trying to put, including the inspiration that you have from Edi Rama. Like, you know, it's time to time I am saying that the code of the aesthetic is much more important than the people, the
would like to achieve things with the war or with all kind of provocative crises, you know, including economy, finance, armament, all things. Aesthetic is a power, and the power of beauty is for, you know, much more stronger than all the power in the world. So thank you very much, Arion. Please, you can come here to say your words. Thank you. Mirë mbrëma të gjithë, unë jam barriera e fundit mes fjalimet dhe artit Mirfield. Kështu që shumë faleminderit Kujtim, shumë faleminderit Ted që na bët pjesë të këtij aktiviteti. Mbaj mend takimin tonë të parë në 2015, logoja e bashkisë ishte këtu në fund, sepse ne vinim këtu vetëm për të pastruar plerat e territorin. Qartazi bashkia është më mirë ekonomikisht, edhe është pranë Bashkimit Evropian dhe me shpresë një ditë do jemi donatorët numër 1, po për te humorit është një privilegj jashtëzakonshëm. Se si një hapësirë në periferitë të Tiranës është kthyer nga një vend i largët ku në fakt në ato viktet e qoftë largut prodhoshin filmat e Kinostudios, të një Shqipërie fake, të një Shqipërie të rremet, një Shqipërie që në fakt nuk ishte as e lumtur, nuk ishte as mirëqenie, nuk ishte as demokratike, dhe në një antagonizëm të mikpritur nga të gjithë ne, në të njëjtën hapësirë ku prodhoi gjithë ajo propaganda e atij regjimi, në fakt prodhohet një hapësirë lirie. Edhe këtu kurohet një hapësirë e jashtëzakonshme lirie. Kështu që falenderit shumë që mbët pjesë, gjithë ata që merren me art, me kulturë, ata që janë nga strukturat e drejtësisë, që flasin për drejtat të njerëzit, të gjithë ata që merren, punojnë për Marubin ose punojnë në institucione të tjera ose trupi diplomatik që e ka kthyer këtë hapësirë këtu në një oazë të jashtëzakonshëm. Në një oazë që siç e tha Kujtimi u ruajt me shumë forcë edhe me shumë insistim nga gjithë grupet e shoqërisë civile, në një oazë që sot e ka bërë Kinostudion nga një vend periferik në një epiqendër të një debati, të një diskutimi, të një provokimi të ideve intelektuale. Ndonjëherë filmi na sjell realitete shumë të largëta, i sjell shumë afër. Ndoshta jo të gjithë kanë mundësi të shkojnë në Ukrainë, të shohin çfarë po ndodh. Po një film mbi atë që po ndodh në Ukrainë, edhe barbarizmin e agresionit rus atje, ndoshta e sjell më afër. Ndoshta jo të gjithë shkojmë në përfshatrat edhe periferitë e Shqipërisë, ku dikush mund paragjykohet për orientimin seksual, për besimin në Zotin e vet, apo për bindjet që ka, qofshin këto dhe politike. Po gjërat që duken larg, filmi i sjell më afër. Dhe gjërat që ndoshta në përditshmërinë tonë janë të padukshme, një film i nxjerr pa, edhe na provokon të gjithëve një ide, një të menduar, edhe një vendimarrje. Jam sot vërtet mirënjohës, Kujtim Ted për këtë punë të mrekullueshme. Në fakt, gjithmonë bëj humor sepse Teodor është një dhuratë nga Zoti. Edhe Kujtimi është kujtimi, një remembrance. Edhe gjithmonë kujtohem që ky festival është një dhuratë për qytetin. Vjen tamam si një dhuratë e bukur për qytetin tonë, dhe është një bekim për qytetin tonë. Ndaj ndihemi për ulur sot, ndihem vërtet mirë që kjo akupunktur, pra kjo gjilpër, kjo pinesk, që prek një lloj nervi këtu në Kinostudio, edhe që ndihet nga qendra e Tiranës deri në periferi. Në fakt, kjo rruga këtu ndan Tiranën nga pjesa e fshatit, nga Dajti. Dhe fakti që sot ajo Tirana policentrike pulson te kinema Max Velo, pulson këtu në Kinostudio, do thotë që kemi arritur një qytet që jeton me hapin e kohës në të gjitha lagjet e veta. Dhe për këtë ju jam vërtet mirënjohës. Kujtimi e tha me humor, por në fakt Kujtimi është de facto një inspektor i punimeve të bashkisë. Si shtrohet asfalti këtu, si është trotuari, a kanë mbir pemët, a është bërë vizimi. Edhe Kujtimi më kujton në fakt një film, Fields of Dreams, nuk e di a keni parë, me Kevin Costner. Dhe ai kishte gjithmonë një zën vesh që i thoshte build it and they will come. Ti ndërtoje se njerëzit do vinë, ndërtoje se njerëzit do vinë, ndërtoje se njerëzit do vinë. Edhe kam përshtypjen që një zë i ngjashëm atë të Kevin Costner dëgjonte edhe Kujtimi me Tedin. Bëjeni se njerëzit do vinë, bëjeni se njerëzit do vinë, e kanë bërë dhe njerëzit kanë ardhur. Faleminderit gjithë nga zemra. A few words in English, so I spare our wonderful translators the effort. It's a delight to be here. I'm really privileged. I remember my first time as mayor. It was 9 years ago. Our logo was way in the bottom. We were only in charge of cleaning. We clearly have moved up the rank. The city is doing better. So we are the main co-sponsor together with my wonderful friend Silvio. So I'm happy to see that this investment in a place that used to be a periphery of the city. When people said Kinostudio, that really meant
way in the boondocks. Kinostudio now, which was previously the epicenter of propaganda, of an Albania that was not fair, of an Albania that was not doing well, of an Albania that was not democratic, now has come from that epicenter of propaganda to the epicenter of culture and dialogue and debate and provocative ideas, which the festival has brought here. Film is magic. Film can bring realities that seem far away, much closer to home. Not everybody gets to go to Ukraine and see the front line, but maybe films can come here and show those realities. And maybe sometimes not all of us get to go to some faraway Albanian realities where someone is persecuted because of religious belief, a political party inclination, or sexual orientation. And somehow those invisible realities become visible through film. So I'm delighted that this has become, instead of the periphery of Tirana, where we divide ourselves with a rural area, the epicenter of civic thought of our capital. I'm also delighted that next year Tirana will be the Mediterranean capital of culture. So I really look forward to more film, to more debates, to more arts and culture and dialogue between societies in the Mediterranean. And to conclude, I find it perfectly, not ironic, but perfectly fit that Theodore, a gift of God, and Kujtim, remembrance, is a constant reminder that this festival is a gift. It's a gift to the city, it's a gift to our society, it's a gift to our community. And being mindful of the field of dreams, which was Kevin Costner's idea to build a golf course. And he had this constant voice who said, build it and they will come. Because he had so many doubts. Was it going to be feasible? Will people show up? And the voice kept saying, build it and they will come. They built it, they came, and they left motivated. Thank you so much. It's time to, if you get in here, më falni se nga njerë unë base duhet flasë edhe në gjuhën Shqipe. Kur hymë neve këtu, ju shikoni që futemi në një botë disi, ky vizuali që kemi këtu është një dhurat nga Prince Pod. Brigitta dhe Wolfgang from Vienna. They just, you arrived here and visit Brigitte, and when you just told me what you are doing, I said, okay, but maybe such kind of things can come in Tirana, in Albania. So, and now we have realized that, and thank you very much. It's wonderful. You create another space, another opportunity that people need absolutely to transfer themselves, not physically as we are living daily life, but in a way that, and maybe we can understand much better each other. Thank you. And now is the time for a film director. This film director, when I saw the movie, and I had to Google to see also debate about the movie, okay, related with the meaning of diplomacy, the meaning of the war, and what efficacy can be for the human condition in this world that we are living. And this Blix Hans, in a 94 years old age, like time to time we use term cleaning the death, had to confess something. But in front of, you know, Greta, in front of you like a child, 11 years, that impressed by 9/11, and then to reflect together in a journey with this 94 years old man by saying something true about this world that we are living. Please, Greta, you can come, it's your turn now. Thank you. Hello. Should I make pauses for translation? Yes, of course. Okay, thanks.
Hello, thank you for coming. Thank you, Kutin, for your kind words and the invitation to be here. I'm very honored to show this film here. So, for those who don't know Hans Blix, I hope this movie will bring him closer or introduce this person. For those who know of him, I hope the things we talk about may awaken some new thoughts and maybe some new perspectives on him and the world as we know it. Of course, and the pause comes now. Në radhë parë një përmend të gjithëve. Falenderoj kujtimin që më bëri të jem pjesë e këtij festivali. Gjithashtu në filmin tim jam munduar të ju sjell më afër pak a shumë duke ju shpjeguar tematikën e filmit. So Hans is 95 years old now, and I know that if he was more mobile, he would love to be here and to share his thoughts on the world and the film. But unfortunately, he's not capable of traveling, so I am just here to say welcome and thank you for coming to see our film from Hans. And I won't say much more about the film. There will be a Q&A after it. So I hope you enjoy the screening, and I'm looking forward to the discussion after the film. Thank you. Zotëria që ka përgatitur film, domethënë regjisori kryesor do të donte të ishte i pranishëm këtu, por për arsye që nuk kishte mundësi të udhëtonte, është e pranishme Greta këtu. Dhe është e lumtur dhe e nderuar që është pjesë e kësaj festivali. Dhe tani për të sqaruar programin, pra jemi në pjesën e programit që do të jetë filmi që shfaqet jashtë dhe brenda në sallë. Pyetjet e përgjigjet me regjisoren pas filmit do bëhen brenda në sallë. Pasi mbaron filmi, kemi një band muzikore jazz, soft jazz music, edhe jazz music, and we have also some, taking a glass of friendship and things like this together. So I invite all of you now to choose what do you prefer, staying outside or inside for seeing the movie. Movie is about 90 minutes, but I think it's so important also the question and answer that we'll have with Greta, film director. Thank you very much. So let's start. Okay, so come. It's the others that will care. I'm not even graduated high school. Humans are shifting from using technology to transform the environment. Everything works, but then the brain hasn't received. When did we stop listening? From then on, right up until German reunification. The ballet world is not prepared for that. That will save lives so that young boys and girls don't have to live through what I lived through. They have divided Baltimore for too long and held us back. Organizers claim that 1 million people plus took part in today's march. At stake, the demonstrators is nothing less
than Hong Kong's status as an island of rights and freedoms. They all appear the same. Är det Greta där? Titta! Hej Greta! Kan du inte visa vad du har plockat för något? Och hej, det här är jag. Jag står i kamera. That's me. I grew up in Sweden and the Czech Republic. I'm the generation of Pokemon and Harry Potter. Growing up in the 90s, the world seemed like a safe and friendly place. At least to me. Pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Kdy jsi to naučila? If the story of the 20th century is the triumph of freedom, what will the story of the 21st century be? My 8th birthday. My biggest problem back then was not getting a harmonica. Hurra, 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 hurra! 2 days later, the world turned upside down.